për të marrë si pjesë e kësaj pakete. There is no connection. Rritjes borxhit, sepse ne nuk do marrim borxh për të rritur pagat. Përkundrazi, do të rrisim pagat dhe u vazhdojmë të ulim me borxhin. Sikundër e kemi ulur gradualisht dhe sikundër kemi ecur konform gjithë planit të stabilitetit makroekonomik në aspektin e borxhit. Rritja e pagave është sot një domosdoshmëri e mundshme. Ka qenë domosdoshmëri edhe më parë, po s'ka qenë e mundur. Por sot është e mundur sepse kemi arritur rezultate domethënëse në të gjithë procesin e ngritjes bazës mbi të cilën rrisim pagat. Ato shifra që ju dhash janë arsye pse rriten pagat, nuk është borxhi. Ato shifra që ju dhash janë arsye pse rriten pagat. Ato shifra që pat nga të ardhurat e turizmit, për shembull, dhe nga të ardhurat e eksporteve dhe nga të ardhurat e punës janë arsye pse rriten pagat sot. Dhe është një rritje që është shumë e lartë në raport me të gjitha rritjet e bëra në të shkurën, por është një rritje absolutisht e mirë kalkuluar dhe shumë e qëndrueshme. Dhe përsa i përket kësaj këngës së ikjeve, ishim në Veneto, në Verona, për panajirin e verës. Verona është në rajonin më të pasur të Italisë, që ka një prodhim për gjithshëm bruto 158 miliard, dhe që ka 5 milion banor. Dhe 5 milion banor ka 600.000 ndërmarrje. Dhe kemi pasur një dark punë me guvernatorin dhe dini cili është shqetësimi kryesor i rajonit më të pasur Italisë dhe i guvernatorit: largimi i mjekve, largimi i specialistëve të nivelit më të lartë. Tani, pse ikin mjekët dhe specialistët e nivelit më të lartë nga rajoni më i pasur i Italisë? Se ka korrupsion, se ka krim, se s'ka shërbime? Jo. Ikin sepse kjo është koha që jetojmë, ku të gjitha produktet e globalizmit që vijnë nga qendrat më të pasura arrin deri në zgjëqen më të thellë të fshatit më të largët, të vendit më të pazhvilluar, dhe e ngren pesh atë 20 vjeçarin që është aty dhe i thon hajde. Dhe kjo kohë që jetojmë e bën të mundur që aspiratat më të larta të ndiqen duke shkuar në vendin ku janë të ardhurat më të larta. Nuk ka asnjë çelës magjik dhe nuk ka asnjë forcë që të përmbys këto lloj trendesh të kësaj kohe. Duhet vetëm hap pas hapi të bëjmë progresin që mund të bëjmë, të bëjmë gjithçka që është e mundur që të bëjmë progres. Dhe kjo rritje pagash që po bëjmë do të ndihmoj shumë, por nuk do ta frenoj globalizmin dhe nuk do frenoj trendet që janë trendet historike të kohës. Thjesht do t'i dhe flitet gjithmonë për të ikurit. Thuhen shifra që janë jashtë, janë domethënë
shifrat që përmendën për ikjet e bëjnë atë 77-42-shin që tjetë algebër. Jo lajthitje aritmetike. Por askush nuk flet për shifrat atyre që kthehen. Në vitin 2022 ne kemi pasur numrin më të lartë të kthimeve krahasuar me më parë. Dhe sigurisht që ka më shumë ikje se sa kthime, por ka edhe kthime që rriten paralelisht. Kështu që s'kemi pse habitemi, po thjesht duhet ulim kokën dhe të punojmë, që gjërat bëhen më mirë, siç po bëhen më mirë për ditë, por po bëhen më mirë për ditë jo në sensin që Shqipëria po bëhet Londër apo po bëhet Berlin apo po bëhet Paris. Megjithëse jemi sot në kushtet që nuk mund të qehemi nga plerat rrugëve siç po qehen gjithë parizianët për shkakun, por kjo është e përkohshme. Thank you.